Kompania Kosovare për Distribuim të Energjisë Elektrike ka kërkuar ndihmë nga të gjithë për të përballur me krizën energjetike, në të cilën thotë se Kosova është futur tash një muaj. Tregu energjetik evropian, pjesë të cilit është edhe Kosova, po përballet me çmime 5 fish më të shtrejta në raport me vitin e kaluar, thotë Keci. Këto çmime marra mendse e që shkojnë mbi 300 euro për megavat orë po i paguajnë kompanitë CATS dhe Kesko, pa përfshirë edhe çmimet për kapacitetet ndërkufitare e të cilat ndikojnë tutje në çmimin fundor të energjisë së importuar, thuhet në komunikatën e kompanisë. Mirë për një njoftim të tillë, qytetarët e Ferizajt nuk e kanë pritur as pak mirë. Sipas tyre, CATS është i obliguar që t'i furnizojë ata me energji elektrike. Posedia duhet shumë fjalë, ajo që e merr një pjesë të madhe të kontinentit, na smuj me kontë veçantë në këtë drejtim. Po, në rëndë po, së më pëlqen hisë kjo, se është pëngjesë për të gjithë. Edhe pëngjesë, edhe mungjesë, edhe është shumë e nevojshme. Kriza energjetike e ka morë për masa botënore, për shkak të mungesës të rrymës, po më netë energjisë, me shka që ajo paralel reflektohet negativisht edhe të qytetarët, po më netë që shpenzus të rrymës energjitit, ose të rrymës. Mendimi e ma për njerës zvorë për nështë shumë shtrejtë. Për njerës pasën këtu në Kosovë, ka njerës pasën pak. E mendimi e ma do të me po një zgjedhje që më lirurëm më se njështë dvorëfën ka shumë në Kosovë, së një përbalojnë, që të deshë në mi të rëku. Po i mund më vojnë dhe jësë. Ka me deshë të e bojnë, kritë me deshë të e bojnë. Mendimi ti në, ata e dinë. Po i shka me, po mund këtë ndoshta, po ndoshta dhe mund më se pasë. Po duhet me pasë një para përgaditje me nejtë, maj përgaditë në diska. Ta është, shka ke me di tjetër. Po shekon duaj atje dhe drejtojnë. Ndërsa sa i përket asaj që është paralajmëruar se pritet të ngrihet energjia elektrike për rreth 30%, sipas Ferizajasve, kjo mund të jetë e papërballueshme për ta. Pasi në një kohë pandemie, ku po përballen me ngritje të çmimeve të artikujve elementar, një rritje kaq e lartë e energjisë elektrike do të ishte e papërballueshme. Pa jo, shumë thjesht me thonë, nuk kam edhe ky artikull, ky produkt, po e mbon shumë. E kjo jep atë kupollën e përgjithshme situatës mjaftëran. Po kjo dhe ashtë ma te, për e nga kanë të shëqërijën, e nga kanë në përgjithsi Kosovën, dhe mënyrë private, ajo, ju e dini që të na nuk është shumë zhvillim ekonomik, për shumë ka familje shumë si smunin mi dollë dhe në përfundim të pagesave, se nëse nga kënë njerëzimin përgjësi. Pa, e normalisht që kom ndiku negativisht na, për kundër asaj që me të ardhuna jena si jena, edhe plus gjdo ngritje shkon në damë të qytetarit. Po, kom ndiku se ka njerëz të vërën që s'kanë edhe drungë për dikë. Me që mërë si lejojnë, me që mërë guri nuk i lejojnë, edhe kom e pas krizë. Drungë s'ka, jënë shtrejnë gjallë të erë, 70 erë metra, e kështu që shumë krizë, ka më konë, po i shola, i lotë në Zotit nuk hypë, se për njerës të vojë, për nështë shumë rëzikë. Pa e shumë dikonë, se ka njerës që me 180 erë rrugë, shumë, për mua për shumë, ka njerës që se morën vesh hesa, dhe ka rrugë atë mirë, e kanë atë vojë. Pa e në gjdo familjen, në bugjet gjdo familjen ndikonë negativirë, pasi që tonat janë vogla. Atëherë në gritë e shmime, veç e do pëson jetën, në gjithë qytetarë më tepër. Droja më e madhe e shfaqur e Kosovarve, tash për tash është par lajmrimet për ngritjen e mundshme të çmimeve të energjisë elektrike. Ndo një çmim eventual i ngritur për te çdo kriteri do të rëndante shumë gjendjen sociale të shumicës të Kosovarve dhe do të prishte ekuilibrin ndjeshëm të skemave sociale.